Zonja e zotrinj, ju përshëndes nga Ditari, këtu na A2 CNN kundër zhvillimet kryesore do të ndiqni. Një tjetër kryebashkiak socialist i zgjedhur në 30 qershor rrezikon të preket nga dekriminalizimi. Kreu i Bashkisë Mallakastrës, Qerim Ismailaj, ka qenë i dënuar me 3 vite burg në Greqi sipas një dokumenti të publikuar nga Partia Demokratike. Dalin problemet e para në procesin zgjedhor të Partisë Socialiste pas largimit të Ardit Kërtushës nga gara në Durrës, reagon sekretari organizativ Arben Plumbi, që thot se sjellja e kandidatit ishte e papjekur dhe se nuk ka pasur probleme në garë. A2 CNN ka siguruar pyetjet që Komisioni Hetimor për shkarkimin e presidentit Meta i ka drejtuar Komisionit Venecia. Sipas socialistëve, 8 janë shkeljet e reja kushtetuese që ka kryer presidenti. Mirëmbrëma, unë jam Arlin Disa, ndër të tjera gjatë ditarit do të ndiqni. Lejuan abuzimin me ndërtimet në zonat të ndryshme, arrestohen 10 punonjës policie dhe zyrtar të pushtetit lokal në Durrës. Operacioni u zhvillua në kuadër të hetimeve të nisura pas tërmetit e 26 nëntorit. Do të mbahet më 17 shkurt konferenca e donatorëve për Shqipërinë pas pasojave që la tërmeti tragjik i 26 nëntorit. Sismologët e huaj ndërkohë propozojnë qeverisë shqiptare hartën sismike dhe zbatimin e eurokodeve të ndërtimit. Zonat e prekura nga tërmeti tragjik i 26 nëntorit ishin ndalesat e para të hyjeve të ndeshjes së sotme të bamirësisë. Veteranët e Shqipërisë, Italisë, Greqisë dhe Turqisë takuan familjarë të Bukqit dhe Shumanës. Partia Demokratike publikoi dokumentin e gjykatës greke për kryebashkiakun e Mallakastrës, Qerim Ismailaj, sipas të cilit ai është dënuar me 3 vite burg. Sipas sekretarit përgjithshëm të kësaj partie, Gazmend Bardhi, Ismailaj fsheu ndalimin dhe dënimin në formularin e dekriminalizimit. Pas akuzave, demokratët nxjerrin dokumenta zyrtare. Partia Demokratike publikoi vendimin e gjykatës greke, e cila sipas saj vërteton dënimin e kryebashkiakut të Mallakastrës, Qerim Ismailaj. Sekretari i përgjithshëm Gazmend Bardhi tha se Ismailaj është dënuar me 3 vjet burg për plagosje, por i ka ikur drejtësisë greke. Pas vërtetimit me numër protokolli 405 të prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë Aftin, Edi Rama i Mallakastrës, Qerim Ismailaj, rezulton i dënuar me 3 vjet burgim nga gjykata e Kios në datë 25 shkurt të vitit 2000. Ai është dënuar për kryerjen e veprimeve të dhunshme, plagosje dhe rrahje dhe nuk e ka vuajtur dënimin për shkak të mosgjetjes në territorin grek. Kur Partia Demokratike nisi denoncimin, kryebashkiaku i Mallakastrës pranoi se ka qenë në vitin 1999 në Greqi, ku ka punuar si mësues, por Ismailaj mohoi të ketë pasur probleme me drejtësinë greke. Jam shumë i hapur për çdo lloj verifikimi të mundshëm. Unë punoj sekretar, kam deklaruar formularin e dekriminalizimit. Në shtator të 99-s ka filluar punë mësues në shkollë. Asnjë rast vetëm. Partia Demokratike këmbgulse Qerimaj po mbrohet nga kryeministri Rama dhe i kërkoi prokurorisë shqiptare të veprojë menjëherë. Sot është koha për veprim nga organi i prokurorisë. Është koha që ligji të veprojë dhe është koha që Edi Rama të mos fshihet pas Qerim Ismailajt, Valdrim Pjetrit, Agim Kajmakut apo Mark Babanit. Ky ishte një tjetër rast për Partinë Demokratike për të theksuar kërkesën e saj për ndëshkimin me votë të lirë të Edi Ramës, që sipas opozitës qëndron në pushtet me krimin. Njësia e dekriminalizimit pranë prokurorisë përgjithshme ka regjistruar procedimin hetimor për kryetarin e Bashkisë Mallakastrës, Qerim Ismailaj. Burime zyrtare pranë prokurorisë thanë se ka nisur verifikimi për figurën e tij. Procedimi u regjistrua pas mbërritjes së materialeve nga Partia Demokratike, e cila pretendon se Ismailaj është dënuar nga gjykata greke, dënim të cilin nuk e ka deklaruar në formularin e dekriminalizimit.
Qerimi Ismailaj rezulton i dënuar në mungesë me 3 vite burgim nga gjykata e Kiosit më datën 25 shkurt vitit 2000 për kryerjen e veprimeve të dhunshme, plagosjes dhe nuk e ka vuajtur dënimin. Prokuroria tha se njësia e dekriminalizimit do të nisë procedurat për letër porosin drejtuar shtetit grek si dhe informacion nga autoritetet vendore në lidhje me këtë fakt. Debati për ndryshimin e sistemit e gjen Partinë Demokratike dhe Lëvizjen Socialiste për integrim në të njëjtin kamp me Partinë Socialiste. Demokratët thonë se sistemi nuk është problemi kryesor i sistemit, por aleatët e PD-s vënë në diskutim raportin me partinë më të madhe në opozit kur flitet për këtë çështje. Demokratët thonë se kanë me vete edhe aleatët për të mos ndryshuar sistemin elektoral në rishikimin që do i bëhet ligjit zgjedhor. Qëndrimi i Partisë Demokratike ka qenë konsekuent dhe vazhdon të jetë konsekuent, madje qëndrimi i gjithë opozitës bashkuar, pasi dhe ditët e fundit janë artikuluar dhe zëra të ndryshëm brenda opozitës bashkuar, të cilët kanë përkrahur këtë qëndrim parimor të Partisë Demokratike dhe ka qenë që problemi i sotme i zgjedhjeve në Shqipëri lidhet veçanërisht me tëmeta ose me keq përdorim të procesit zgjedhor. Dhe pa siguruar procesin, nuk mund të kalojnë te sistemi. Por aleatët kanë kushtet e tyre. Për hir të zgjedhjeve të parakohshme, do ta kapërdim çfarë do lloj sistemi, qoftë edhe ky, nuk është më i mirë, po mund të jetë i mjaftueshëm për të rikthyer një minimum demokraci në Shqipëri. Në qoftë se zgjedhjet pasaj do bëhen 2021, siç thot zoti Rama, ky sistem për mua nuk është i vlefshëm. Nëse zgjedhjet e parakohshme nuk ndodhin, e as ndryshimi i sistemit gjithashtu, SHE paralajmëron rishikim të raporteve me aleatin demokrat. Në qoftë se nuk shkohet zgjedhje parakohshme, edhe ne do t'i rishikojmë gjithë pozicionet tona. Në raport me Partinë Demokratike? Me të gjitha, pra, njërën më radhë parë me reformën zgjedhore. Për kërkesën jo vetëm të aleatëve të tyre, por edhe për opozitën parlamentare, demokratët e kanë një përgjigje. Sistemi zgjedhor nuk bëhet as për të futur partinë në parlament, as më pak për të futur individ në parlament, po për të ruajtur ca vlera të tjera të një shoqërie demokratike. Javën e ardhshme, opozita do të bëjë publike platformën për reformën zgjedhore. Lëvizja për zhvillim kombëtar ka një propozim konkret duke kërkuar rishikim të listave zgjedhore. Që ta kthejmë listën për rezidentët që janë në Shqipëri, të vijë aty ku i takon 1.9 milion votu, 2 milion maksimum. Pjesa tjetër që janë në emigracion, kur duan të vinë votojnë, bëjmë një listë veçantë, mirë se të vinë. Por kë i druhet rolit të fortë të liderit të partisë në përzgjedhjen e kandidatëve për deputet, demokratët hedhin idenë e ndryshimit të ligjit për partitë politike. Listat mos bëhen publike ditën e fundit, po të bëhen publike 6 muaj para, fjala vjen. Të mos shkojë vetëm me firmën e kryetarit të partisë, por firma e kryetarit të partisë të jetë aprovuar, le të themi, nga një votim i kryesisë ose i Këshillit Kombëtar ose e X asamblesë kombëtare që mund të kenë partitë e tjera. Në kampin e Partisë Socialiste, strukturat janë përfshirë në një proces zgjedhor kur në sy dorëheqja e njërit prej kandidatëve në Durrës, Ardit Kërtushës. Sekretari organizativ Arben Plumbi tha për A2 CNN se Kërtusha jo vetëm që ishte njoftuar në dhjetor për kandidimin, por ka pasur edhe bekimin e kryesisë Partisë Socialiste pas propozimit nga Vangjush Dako. Socialistët deri më 18 janar do të kenë emrat e rinj të kryetarëve të degëve. Mirëpo ky proces nuk ka kaluar pa hatërmbetje dhe dorëheqje përpara ditës së zgjedhjeve. Ardit Kërtusha, kandidati për Durrësin i dorëhequr nga gara të enjten, nuk ka lënë shije të mirë në Selinë Roz. Tenton që të na bëj pis një proces për të cilin neve kemi shumë kohë që përpiqemi, janë shumë njerëz të angazhuar në këtë gjë. Arben Plumbi, sekretar organizativ dhe i koordinimit elektoral, thot për A2 CNN se kandidatit për Durrësin ja ka komunikuar vetë vendimin e kryesisë së dhjetorit, ndërsa vonesën për njohjen zyrtarisht të vendimit ja faturon shërbimit postar. Në Durrës kanë qenë 4 kandidatura, nga të cilat kryesia e partisë ka lënë 2 kandidatura. Kryetarin aktual të partisë, zotin Luan Zaza dhe zotin Ardit Kërtusha. Është nisur me post. Dhe duke qenë që kanë qenë periudat e festave, në datën 6 janar ka mbritur zyrtarisht vendimi i kryesisë partisë. Por sigurisht njoftimi i tij është bërë në datën 24, në datën 25, kam kontaktuar vetë personalisht me të, kështu që ai ka qenë në dieni të kësaj. Deputeti socialist përjashton mundësinë e ndërhyrjes në proces, madje zbulon se Kërtusha ka qenë në mbrojtjen e ish-kryetarit të bashkisë, Vangjush Dako, si kandidaturë në kryesinë e dhjetorit. Kush ka ndërhyrë sipas jush sot? Nuk ka mundësi të ndërhyjë askush, sepse drejtuesi politik i qarkut, që është zoti Dako, e ka mbrojtur kandidaturën e Arditit në kryesinë e partisë. Kryesia e partisë e ka lënë kandidat, pra ai nesër është një nga kandidatët që duhet të konkurrojnë në garë.
Në rast se do të kishte pasur çfarë do lloj para gjykimi, e rrezonte që në kryesi dhe unë ja kam bërë të qartë dhe Arditit këtë gjë. Është sjell i papjekur në këtë aspekt. Më 29 shkurt, socialistët do të bëhen gati për të rinovuar komplet strukturat dhe Kongresi do të sjellë një mandat të ri 4 vjeçar. Pëllumbi zbulon gjithashtu se ndryshe nga çdo herë më parë, forumi më i lartë i PS-s do t'i kushtojë një vëmendje të veçantë edhe tërmetit të 26 nëntorit. Për të folur për zgjedhjet në Partinë Socialiste, kemi në lidhje të drejtë për drejtë gazetaren Marcela Karapancho. Marcela, të përshëndes, mirëmbrëma, atëherë çfarë përfshin procesi i zgjedhjeve në Partinë Socialiste dhe kush do të zgjidhet dhe pse ky proces zgjedhor në Partinë Socialiste kur zgjedhjet janë ende larg? Por Lind, Partia Socialiste në fakt është futur në ethet e zgjedhjeve brenda partisë që prej muajit shtator të vitit të kaluar duke sjellë një rifreskim të strukturave. Bëhet fjalë për një proces rutin, pasi sipas statutit të kësaj force politike më e madhe në vend, duhet që strukturat e partisë të rifreskohen çdo 4 vjet. Pra, nuk jemi në një fazë që Partia Socialiste po ri për të rihet për të marrë forca të reja, edhe pse zgjedhjet e 2021-shit pra janë pothuajse një vit e gjysmë më larg, por gjithsesi ata kanë menduar që statuti do të sjellë dhe rifreskimi që do të vi përmes strukturave të reja do të konkretizohet në kongresin e 29 shkurtit, ditë kur do të mbahet pikërisht edhe mbledhja e forumit më të lartë të Partisë Socialiste. Nga ana tjetër, duhet thënë se ka pasur disa procedura për sa i përket këtyre zgjedhjeve. Socialistët kanë ngulur shumë këmbë këtë herë që të ketë plotësim të kuotave gjinore. Për këtë ka folur sot edhe nga qarku i Elbasanit, kreu i grupit parlamentar socialist zoti Tauland Balla, i cili ka pohuar se domosdoshmëria e grave në politik duhet të jetë primare për Partinë Socialiste. Ndjekim një pjesë të shkurtër të fjalës së zotit Balla. Ne kemi marrë vendim historik, do ta quaj unë, për bashkëdrejtimin e organizatave mes një burri dhe një gruaje. Ky proces ende nuk është një trajqëm në gjithë territorin, pra ka pjesë territori ku është mirë, por ka dhe pjesë territorit ku ende nuk është. Dhe për gjithë ata që shpesh thonë që dakor po ku t'i gjem gratë, përgjigja është shumë e thjeshtë, sa kohë që një familje përbëhet nga një burrë dhe një grua, padyshim që dhe një organizatë e Partisë Socialiste duhet drejtohet nga një burrë dhe një grua. Kështu që gra ka sa dush, madje ka dhe më shumë se burra, por duhet që të ftohen dhe të marrin pjesë në mbledhjet e organizatave. Marcela, në intervistën me sekretarin organizativ të Partisë Socialiste, ti ke trajtuar rastin e Ardit Kërtushës, kandidatët socialistë u tërhoq nga gara. Si është përgjigjur zyrtarisht Partia Socialiste për ankesat e tij, se nuk ka pasur mundësi që të kontaktojë me të gjithë anëtarët e asamblesë së zgjeruar? Sigurisht që socialistët kanë mbajtur një qëndrim për sa i përket mbrojtjes së procesit. Unë kam pasur mundësinë sot të flas me zotin Arben Pëllumbi, sekretarin organizativ për çështjet elektorale në Partinë Socialiste, dhe sikurse e ndoqëm edhe një pjesë të intervistës për A2 CNN, ai ka pohuar se kjo është një mënyrë për të njollosur këtë proces, për ta bërë atë pisë, dhe ndërkohë që ka garantuar se i gjithë procesi është bërë në mënyrën më rigoroze dhe sipas statutit të Partisë Socialiste. Sipas zotit Pëllumbi, duket se nga ana e zotit Kërtusha, 28 vjeçarit i cili ka qenë një prej alternativave të hedhur në tryezën e diskutimit në kryesinë e 24 dhjetorit, kur ne kemi përcjell edhe një informacion të tillë atë kohë Arlin për A2 CNN, se në semrave për të kandiduar në krye të bashkisë së Durrësit për kryetar të degës së Partisë Socialiste do të ishte edhe Ardit Kërtusha, dhe ai përmes një statusi në rrjetet sociale të gjatë përgjatë ditës së dieshme ka hedhur disa pretendime se ka ndërhyrje. Do ndërhyrje, sipas zotit Pëllumbi, janë të pamundura, pasi nuk kemi të bëjmë me një fushat të mirëfillt, por kemi të bëjmë me një mos informim për procesin zgjedhor të Partisë Socialiste në këtë fazë ku jemi aktualisht për zgjedhjen e kandidaturave për kreun e ardhshëm të degës së Partisë Durrësit, përkatësisht për zotin Kërtusha, por nga ana tjetër ka thënë zoti Pëllumbi, kjo lidhet edhe me faktin se nuk është një fushat e mirëfillt që bëhet, apo që lidhet me votimin një antar një vot.
thjesht është procedurë që duhet ndjekur për votimet që do të bëhen përgjatë ditës së nesërme në Durrës, me votim janë rreth 450 apo diçka më shumë antar të organizatës socialiste, të cilët do të duhet të votojnë përgjatë ditës së nesërme në Durrës. Dhe këtu duhet të shtoj një detaj tjetër që nuk kemi në të njëjtën ditë në të gjithë vendin zgjedhje. Duhet të kemi një përjashtim pasi Tirana nuk do të ketë zgjedhje për kryetar, kemi gjithashtu Elbasanin që kemi një komandim dhe Fierin që gjithashtu kemi komandim nga ana e Selis Roz. Dhe pikërisht për të vijuar me këtë proces, ka thënë zoti Pullumbi, gjithçka ka ecur normalisht dhe rezultatet e ardhshme, pra deri në datën 18 janar pritet të konkludojnë edhe zgjedhjen e kryetarëve të rinj të degës së Partisë Socialiste në pjesën më të madhe të vendit. Falenderoj për përgjigjet, ishim me Marcela Karapan. A2 CNN ka siguruar pyetjet përfundimtare që janë dërguar Komisionit Venecias lidhur me shkeljet e pretenduara nga presidenti në emërimin e antarëve të gjykatës kushtetuese. Kjo është hera e dytë që Venecia shprehet për veprimet e presidentit Meta pas dekretit për anullimin e zgjedhjeve vendore, ku e gjeti atë në tejkalim të kompetencave, por jo deri në shkarkimin e tij. 8 janë shkeljet e reja kushtetuese që ka kryer presidenti sipas maxhorancës, për të cilat duhet hetuar dhe shkarkuar. 4 në refuzimin për të bërë betimin e Arta Vorpsit si antar të gjykatës kushtetuese dhe 4 të tjera në emrimin në vend të saj të Marsida Xhaferllarit. Të detajuara argumentet e Komisionit Hetimor kundër presidentit shoqërojnë kërkesën për opinion drejtuar Komisionit të Venecias. A2 CNN ka siguruar pyetjet që në 30 dhjetor nën firmën e Gramoz Ruçit janë përcjell Komisionit të Venecias. Mundet presidenti të mos organizoj ceremoninë e betimit gjyqtarit kushtetues? Janë 6 pyetje dhe ka mësuar ndryshime nga ato që u lexuan në mbledhjen e fundit të Komisionit Hetimor të drejtuar nga Ulsi Manja për shkarkimin e kreut të shtetit. Ekspertët e Venecias pyeten nëse është i lishëm emrimi i një gjyqtari kushtetues pas 30 ditëve që parashikon ligji dhe jashtë listës së Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, siç ndodhi me rastin e Marsida Xhaferllarit. Sa legjitime janë vendimarrjet e një gjykate të plotësuar në mënyrë të tillë dhe a konsiderohet i emëruar një gjyqtar të cilin presidenti refuzon ta betojë. Edhe forma e ndjekur nga Arta Vorpsi për të bërë betimin tek noteri është objekt interpretimi nga Venecia. Në rast se presidenti nuk organizon ceremoninë e betimit të gjyqtarit kushtetues, çfarë mekanizmi mund të përdoret për të zhbllokuar një situatë të tillë? A është betimi me shkrim një formë për të plotësuar kushtin e betimit për të filluar ushtrimin e detyrës, në situatën kur gjyqtari është emëruar në detyrë për efekt të ligjit? Në shkresën drejtuar Gianni Bukikios, parashtrohet e gjithë situata për plotësimin e vakancave në gjykatën kushtetuese, që nga shpallja e tyre deri në refuzimin e presidentit për të emëruar antarin e tij të dytë para se kuvendi të zgjidhte emrin e tij të parë. Në dokument renditen dhe akuzat e kreut të shtetit për Këshillin e Emërimeve në Drejtësi, si dhe pretendimet e maxhorancës se ai i dubloi këtë këshill. Presidenti ka marrë në mënyrë abuzive kompetencat e Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, duke kapërcyer nga 3 emrat e renditur të parët në listën e miratuar nga ky organ në emërimin e kandidatit të renditur i katërti. Situata e krijuar prej akteve, veprimeve dhe mosveprimeve të tij cënon edhe ligjshmërinë e vendimarrjeve të gjykatës kushtetuese. Sipas maxhorancës, Arta Vorpsi është antarja legjitime e gjykatës kushtetuese dhe në vendimarrjet ku e përzgjedhura e presidentit, Xhaferllari merr pjesë, rrezikojnë të shpallën të pavlefshme në një moment të dytë. Por edhe presidenca ka njoftuar se do t'i drejtohet Venecias për shkeljet që pretendon se kuvendi ka kryer në këtë proces, ndërsa ka kallëzuar penalisht kryetarin e KED-s, Ardian Dvorani. 10 punonjës policie dhe zyrtar të pushtetit lokal në Durrës u arrestuan mbrëmjen e së njëjtës pasi dyshohet se kanë shpërdoruar detyrën duke lejuar abuzime me ndërtimet në zonat ndryshme. Për të ndaluarit, gjykata e Durrësit kishte vendosur në mungesë masat e sigurisë arrest me burg. 17 punonjës policiet dhe zyrtar të pushtetit vendor në rrethin e Durrësit janë arrestuar mbrëmjen e së njëjtës në kuadër të operacionit policor të koduar abuzuesit. Të arrestuarit janë në nivel komisar, nën komisar dhe inspektor policie, si dhe drejtues të njësive administrative, inspektor të inspektorateve lokale të mbrojtjes së territorit. Nga hetimet e kryera nga prokuroria e Durrësit, ka rezultuar se të arrestuarit gjatë vitit 2019, në bashkëpunim me njëri tjetrin, kanë abuzuar me kompetencat e ushtrimit të detyrës së tyre dhe dyshohet se kishin krijuar një mekanizëm korruptiv me qëllim përfitimin në vlera monetare, i cili ka mundsuar më pas dhe ka sjellë përpasoj ndërtime të shumta të palishme si objekte banimi, magazina, objekte biznesi e të tjerë. Të gjitha këto duke shmangur zbatimin e legjislacionit në fushën e urbanistikës dhe sigurimit teknik të tyre. Ata kanë lejuar ndërtime pa leje, kanë falsifikuar dokumente, kanë fshehur dhe manipuluar ngjarje, si dhe kanë penguar zbulimin e së vërtetës dhe fakte kriminale, duke fshehur kallëzimet e qytetarëve, kryesisht për denoncimet e ndërtimeve pa leje.
Ndaj personave të arrestuar, gjykata e Durrësit kishte vendosur paraprakisht masat e sigurisë arrest me burg. Gazetarja jone Letiona Doko ka ndjekur zhvillimet që quhen në arrestimin e 17 zyrtarëve në Durrës dhe do të na sjell detajet e tjera. Letiona, të përshëndes, mirëmbrëma. Atëherë, si u arrestuan punonësit e policisë dhe zyrtarët lokal? Çfarë indiciesh kishte prokuroria në lidhje me shkeljet e tyre? Ashtu si kundërua nënçua dhe në kronik Arlind, ka qenë pikërisht shërbimi i çështjeve për kontrollin e brendshëm dhe ankesave në bashkëpunim me prokurorinë e rrethit të Durrësit, të cilët pas një hetimi gati 3 mujor për veprimtarinë e zyrtarëve, të cilët janë vënë tashmë në pranga, një prej të cilëve është shpallur në kërkim dhe një tjetër është pezulluar. Pasi këta të fundit dyshohet se në bashkëpunim me njëri tjetrin, por dhe me palë të tjerë dhe persona të tjerë të përfshirë, kanë abuzuar me detyrën e tyre funksionale. Kryesisht bëhet fjalë për ndërtime pa leje, favorizim të ndërtimeve pa leje në zonat rurale, kryesisht në zonën e Shijakut, të Manzës, por edhe të bashkisë tashmë të madhe të qytetit Durrësit, por jo vetëm. Kanë qenë pikërisht to indicet e para të grupit hetimor, të cilët kanë çuar më pas në përgjime ambientale dhe ato telefonike, të cilat vazhdojnë të transkriptohen dhe të zbardhen nga grupi hetimor, i cili vijon hetimet ndaj kësaj çështje dhe ndaj përfshirjes edhe të personave të tjerë të dyshuar në këtë veprimtari të palishme. Të paktën burime për A2CNN bën të ditur nga grupi hetimor se hetimet janë fokusuar po ashtu edhe në persona të tjerë të dyshuar të përfshirë në këtë veprimtari të palishme, kryesisht në zyrtar të efektiv të rendit, por njëkohësisht edhe të INUV apo IKMT-s në bashkinë respektive të Durrësit dhe asaj të Shijakut. Letiona, nga informacionet që ke, ndërkohë që pritet vlerësimi masës sigurisë për të arrestuarit, çfarë pritet ndodh në vijim, a priten arrestime të tjera? Në fakt, ashtu si kundër e theksova, burime nga grupi hetimor kanë bërë të ditur për A2CNN se priten fakt të tjera arrestime lidhur me këtë çështje të hetuar nga ana e tyre, pasi ende nuk ka përfunduar së transkriptuari të gjitha përgjimet e kryera nga grupi hetimor për gjatë 3 muajve për veprimtarinë e palishme të dyshuar ndaj personave, por të arrestuar, por edhe persona të tjerë të dyshuar, kështu që presim që në ditët e vijim natyrisht ketë edhe zhvillime, ndoshta edhe me arrestime të tjera, por njëkohësisht ditën e diel pritet që të bëhet edhe vlerësimi i masës sigurisë dhënë paraprakisht nga gjykata e rrethit Durrësit me kërkesë të organit të akuzës në Durrës. Letiona Doko, unë të falenderoj për këtë bisedë dhe këtë komunikim të drejtë për drejtë. Punimet për zgjerimin e lotit të parë në Unazën e Re kanë vijuar për gjatë kësaj jave, ku janë shembur 6 ndërtesa, ndërsa në total deri më tani janë prishur 42 godina. Ekspertët e IKMT-s dhe ata të Gjenios shembën këtë të premte nëpërmjet shpërthimit një pallat 6 katësh në këtë segment, cilin do ta ndjekim këto momente. Shpërthimi për shembjen e kësaj godine u realizua me 10 kg tritol, pasi policia mori masa më herët për të mos lejuar kalimin e këmbësorëve dhe automjeteve. Godina më herët funksiononte si një qendër tregtare, ndërsa së fundmi aty ishin strehuar edhe 70 banorë të zonave të prekura nga tërmeti. Arrestohet Erdet Çapoku, autori i vrasjes së kunatës së tij 38 vjeçare. Enkeleta Çapoku u vra afër mesnatës së Teintes me sende të forta, ndërsa shkak mësohet të jetë bërë xhelozia e bashkëshortit të viktimës, i cili ndodhej në burg. Autori e filmonte viktimën dhe pamjet e dërgonte vllait të tij brenda qelisë. Një 38 vjeçare u qullua për vdekje nga kunati i saj pas konflikteve të vazhdueshme. Krimi ndodhi në orën 23:40 tek vendi që njihet si Ura e Paskuqanit në Tiranë. Enkeleta Çapoku u godit me sende të forta nga 34 vjeçari Erdet Çapoku, i cili pas krimit u largua nga vendi i ngjarjes dhe u shpall në kërkim nga policia. Por forcat e policisë e arrestuan 34 vjeçarin në Laprak mesditën e kësaj të premteje. Viktima u përpoq ta mbronte vajzën nga sulmi i kunatit, ndërsa në banesë ndodhej edhe nëna e saj. Kjo është dhe banesa ku jetonte 38 vjeçaria Enkeleta Çapoku bashkë me vajzën e saj 18 vjeçare. Ato të dyja punonin në një fabrikë pucësh, ndërkohë që pronari rrëfen se si i ka njohur. Njerëz të mirë, njerëz të dashur, njerëz të respektuar, njerëz në drejtimin e vet, në punë të vet, në alt vet, respektuar për të gjitha gjërat, në punë të vet. Punonte, bante një familje, një vajzën e vet, për qiranëve, për tëra, për drita, për ujë, ishte shumë korrekt, shumë njeri i mirë. Çudi,
Si ndodhi kjo gjë, nuk e di. Inshallah shteti të mbaj drejtësi ose këta të dënojnë maksimum. Autori punonte si fatorino dhe njihet si përdorues droge dhe alkooli. Policia e kishte skeduar më parë për disa konflikte në lagje. Më herët autori dhe viktima jetonin në të njëjtën banesë, por 6 muaj më parë Erdeti e kishte dhunuar dhe ajo bëri kallëzim penal në polici. Shkak për dhunën ishin disa video dhe foto që Erdeti i bënte Keledës dhe a dërgonte vllajt të tij, Elton Çapokut, i cili ndodhet në burg pasi është dënuar me 10 vjet për trafik droge. Autori i krimit, kur e filmonte dhe fotografonte viktimën, i thoshte se e kishte marrë porosi nga vllai pasi dyshonte për tradhti, ndërkohë që Enkeleda ishte bashkuar me dëshmitarët e Ovajt. E ndodhur në këto kushte ajo e denoncoi kunatin, por gjithsesi ai arriti t'i merrte jetën. Tërmeti ka frenuar ndjeshëm konsumin në vend. Të dhënat e fundit të Institutit të Statistikave tregojnë se inflacioni zbriti në 1.1% për dhjetorin, çka sinjalizon një përkeqësim të mëtejshëm të ekonomisë edhe gjatë këtij viti. Për ekspertët e ekonomisë nevojitet ndërhyrje menjëhershme. 2019 ishte një vit i vështirë jo vetëm për ekonominë, por edhe për xhepat e shqiptarëve. Dhjetori, që zakonisht është muaji kur shpenzohet pasi përkon me festat e fundvitit, ka rezultuar zhgënjyes për tregtarët, teksa blerësit kanë qenë të stepur edhe për shkak të tërmetit. Në raport me vitet tjera, jo. Ka pas rënje për arsye dhe të situatës në cilën ndodhemi dhe ndikim shumë. Edhe viti kaluar dobët, si vjeti e nga, si me vjet, apo vjet me një vit më tutje shumë. Dhe më thënë, çdo vit në rënje, ndikoj. Normal që ndikoj, që nuk goxha ka ndikuar. Në tërësi dobët, ndikoj edhe tërmeti ndikoj. Shtrejnë janë, shtrejnë rutat e perimet. Situata në tregje mbështetet edhe nga të dhënat e Institutit të Statistikave dhe Bankës së Shqipërisë. Inflacioni në dhjetor të 2019 zbriti në 1.1%, çka tregon një rënje drastike të konsumit. Është shumë larg objektivit Bankës së Shqipërisë, që është në nivele 2 deri 4%, dhe natyrisht ajo që është për tu shqetësuar në këtë moment dhe për të analizuar si shifra e inflacionit është fakti që megjithëse Banka e Shqipërisë ka bërë disa herë dhe ka vite që bën ulje të normës bazë të interesit, duke ardhur në nivele minimale historike, 1% ose edhe më pak të normës bazë të interesit, përsëri efektin inflacion pothuajse është i pandjeshëm. Ekspertët e ekonomisë deklarojnë se situata është alarmante dhe kërkojnë ndërhyrje të menjëhershme. Ndërhyrjet që kërkohen në këtë rast nuk mund të jenë ose të priten vetëm nga lehtësimi akoma dhe më tej i politikës monetare, se pothuajse është e zauruar në efektet e saj, por duhet parë në gjithë elementet strukturore të ekonomisë për të nxitur prodhimin, për të nxitur konsumin, që dhe në paktën në 6 muajt e vitit 2020 këto efekte të vazhdojnë që të jenë. Banka Qendrore në raportin e fundit tregon se besimi në ekonomi ka rënë në nivelin më të dobët të 3 viteve të fundit. Kjo përkthehet në mundësinë që konsumi ulët të vërë në rrezik ekonominë edhe gjatë këtij viti. Të dhënat tregojnë se rënjen më të fortë të besimit në ekonomi e kanë pasur konsumatorët, si dhe bizneset që operojnë në fushën e tregtisë dhe shërbimeve, teksa situata paraqitet pesimiste edhe për sektorin e ndërtimit. Por çfarë do të thotë kjo situatë për ekonominë tonë? Për të kuptuar më mirë situatën kam në lidhje të drejtë për drejtë gazetarin Angelo Aruni. Angelo, mirëmbrëma, përshëndes. Atëherë, si ta lexojmë shifrën 1.1% të inflacionit, çfarë tregon ajo? Atëherë, si fillim le të shpjegojmë se çfarë është inflacioni. Me fjalë të thjeshta është treguesi i çmimeve, është treguesi i një sër çmimeve bazë të ndarë sipas kategorive, për shembull ushqimet, veshjet, qiraja, mobilimi e të gjitha kategoritë, ndarë sipas atyre çfarë konsumojnë më tepër shqiptarët, dhe kjo merr sigurisht edhe peshën e vet në inflacion. Në rastin tonë ne kemi të bëjmë me një inflacion dobët, i cili mund të na sjellë në dy faktorë të ndryshëm që kanë shkaktuar atë. E para është ndikimi i faktorëve të jashtëm, siç ishte rënja e kushtit këmbimit, veçanërisht tek euroja, e cili pati një efekt zbutës të çmimeve, çka rezultoi në një inflacion të dobët veçanërisht nga maji i vitit kaluar edhe vazhdon deri më sot. Ndërkohë që faktori tjetër kryesor, i cili me zbutjen e efektit të rënjes së euros duhet të ishte pasur një ngritje të inflacionit, në fakt është edhe konsumi i popullatës, dhe për këtë ne deklarojmë sot si mjaft shqetësuese, ekspertët e quajnë madje alarmante. Çfarë do thotë që shqiptarët sot konsumojnë më pak? Kjo duket tek të gjitha kategoritë pothuajse që nga ushqimet e deri tek pajisjet elektroshtëpiake apo çdo lloj tjetër konsumi. Ka edhe një faktor tjetër i cili prek në disa raste rritjen e çmimeve, dhe ajo janë faktorë të ndryshëm, për shembull eksportet shqiptare këtë vit, ndoshta i vetmi produkt që ka mbajtur gjallë inflacionin ka qenë rritja e çmimeve të frutave perimeve. Në të vërtetë nuk është se ne konsumojmë më tepër fruta perimeve, por ajo që ndodh është që këto produkte kanë gjetur tregjet europiane dhe vinë më shtrenjtë edhe në produktet shqiptare.
Angelo, ndërkohë dim që Banka e Shqipërisë, që ka si tregues bazë pikërisht inflacionin, ka si objektiv ta mbajë atë në kontroll në nivelin 3%. Si parashikon ajo të arrijë në këto nivele? Po në fakt gjithë mekanizmi që kanë kontroll Banka e Shqipërisë ose më saktë mekanizmi kryesor është norma baze e interesit. Çfarë do thotë kjo që ajo i nxit të gjithë personat të cilët kanë depozita, ti nxjerrin ato nga bankat pasi nuk kanë më leverdi për t'i mbajtur atje për shkak të interesit të ulët që ata përfitojnë. Edhe kjo sigurisht supozohet të kishte një efekt zinxhir në ekonomi me rritjen e investimeve, rrjedhimisht vendet e reja të punës apo pagat të shtuara, edhe që përkthehen në fund konsum më të lartë i popullatës. Pra që çfarë ndodh janë dy gjëra, një që kjo politik tashmë është ezauruar për shkak se janë muaj të tërë, më saktë vite të cilat ndiqet kjo politikë lehtësuese monetare, sidomos që pas krizës financiare të vitit 2008, por edhe për shkak të përdorimit të gjerë të euros në ekonomi që e bën gjysmë efektive çdo politikë që Banka e Shqipërisë ndjek. Vetë Banka e Shqipërisë ka deklaruar, ka shtyr shpesh në kohë arritjen e këtij objektivi 3%, por për më tepër ju ftoj të ndiqni deklaratën e guvernatorit Genseko. Parashikimet tona të mëparshme kanë sugjeruar se inflacioni do të ndjek një trajektore rritëse në horizontin afatmesëm për të kthyer në objektiv në gjysmën e dytë të vitit 2021. Ky parashikim mbështetej në përmirësimin e pritur të ritmit të rritjes ekonomike, çka do të rriste pagat dhe kostot e prodhimit, dhe në një qëndrueshmëri më të lartë të kursit të këmbimit, çka do të lehtësonte përcjelljen e presioneve të huaja inflacionista. Angelo, në rast se do të vazhdoj ky nivel i dobët i konsumit, çfarë ndikimi do të ketë në ekonomi? Konsumi është një nga gjeneruesit kryesor të rritjes ekonomike dhe si për 2019 ashtu edhe për 2020 ne prisnim një pjesë të madhe të tij ndoshta të dikonte edhe tek rreth 2% në rritjen ekonomike. Konsumi në këto nivele sigurisht nuk është as pak gjë e mirë për rritjen ekonomike dhe rrjedhimisht gjitha futet në një zinxhir dhe në një rreth vicioz për ekonominë. Bizneset do të kenë më pak punë, rrjedhimisht do të kenë më pak mundësi për të punësuar, për të rritur pagat apo për të bërë investime dhe kjo sërish përkthehet në më pak të ardhurat disponueshme për qytetarët dhe sërish më pak konsum. Kështu që kjo është sigurisht një situatë alarmante, siç e thonë ekspertët, dhe që do të marrë masat e menjëhershme. Angelo Aruni, unë falenderoj për këto shpjegime që dhe në këtë komunikim drejt për drejt. Hapet gara për drejtuesin e byros kombëtare të hetimit të njohur ndryshe si FBI-a shqiptare. Një nga emrat e lakuar deri më tani si kandidat është edhe prokurori Adnan Xholi, por pas hapjes garës pritet që të ketë edhe të tjerë kandidat. Më pas do të jetë një grup me drejtues kreun e SPAK-ut Arben Kraja që do të zgjedhin shefin e BK-s. Njoftimi u bë publik nga një postim në linkun e kësaj strukture nga drejtuesi i SPAK-ut Arben Kraja. Ligji për SPAK-un ndërkohë liston kriteret minimale që duhet plotësohen nga kandidatët, ku përfshihet përvoja në punë, pasuria, integriteti, arsimimi, sjellja në të shkuarën, por edhe aftësitë mendore e fizike të aplikantëve. BKH-ja do të ketë në përbërje gjithsej 60 hetues. Oficerët shqiptar do të trajnohen në Akademinë e Virginias, që i përket FBI-s, ndërsa Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës u ka bërë thirrje sot punonjësve të policisë që të aplikojnë për të qenë pjesë e kësaj strukture. Në një mesazh të publikuar në rrjetet sociale, Ambasada Amerikane e quan ngritjen e BKH-s si një prej hapave të fundit në zbatimin e reformës në drejtësi. Sismologët e huaj propozojnë qeverisë shqiptare të hartojë hartën e re sismike si dhe të vërë në zbatim eurokodet e ndërtimit. Gjatë një takimi në Akademinë e Shkencave me akademik dhe profesor të vendeve fqinje, sismologët grek thanë se Shqipëria duhet nxjerrë mësime nga tërmeti 26 nëntorit, ashtu si Greqia vitin më parë. Shqipëria duhet të nxjerrë mësime nga tërmeti 26 nëntorit. Ky është qëndrimi sismologëve të huaj gjatë një takimi me akademik dhe kolegë shqiptar. Spiros Pavlides, profesor i gjeologjisë në Universitetin e Selanikut, i bën thirrje qeverisë shqiptare të miratojë hartën e re sismike dhe eurokodet e ndërtimit. Shqipëria është një nga vendet më sismike të rajonit, nuk mund të bëhen parashikime për tërmetet, por në bazë të statistikave, çdo 30 vjet në Shqipëri ndodh një tërmet i fuqishëm. Duhet të ndërmerren hapa shkencore dhe ligjore, në mënyrë që ndërtimet e reja të jenë të qëndrueshme. Në Greqi kemi kodet më të mira sepse ishin tërmetet ata që na përcaktuan kodet e reja. Sot kemi kodet greke dhe europiane, por në disa pjesë kodi grek është më i mirë. Hartën sismike dhe kodet ne i ndryshojmë çdo 5 vjet në varësi të studimeve dhe rezultateve.
Akademia e Shkencave dhe ekspertët e sismologjisë po përgatitin artën e re sismike dhe propozimet për kodet e reja të ndërtimit. Kodi i ri i vendit tonë që do të përpilohet që kemi filluar dhe po vazhdojmë në këto muaj, si të bëhet shpejt që të zbatohet edhe ndërtimet që janë duke u bërë, bazohet në Eurokodin 8. U kërkohet një riazhurnim i hartave gjeologjike të Shqipërisë, një azhurnim i rajonizimit sismik, duke shkuar deri në detaje, mbi bazën e dhënave që tani kemi shumë të sakta, një aplikim i eurokodeve, një pjesë ndërtuesve në Shqipëri i aplikojnë eurokodet, pavarësisht që ato janë përfunduar së pari dhe së shqyrtuari nga shteti, por kërkohet miratimi i tyre në instancat përkatëse, dhe nga ana tjetër, një rritje e normativave të sigurimit teknik, si dhe një rritje e standardit e emergjencave civile. Mbi 2300 tërmete janë regjistruar deri në ditët e para të 2020-s. Krahas rekomandimeve për mënyrën e respektimit të standardeve në ndërtim, sismologët thonë se pas goditjes shkatruese të 26 nëntorit, lëkundjet do të vijojnë për disa muaj deri në çlirimin e plotë të energjisë. Më 17 shkurt, Bashkimi Evropian do të mbajë konferencën e donatorëve ndërkombëtar për rindërtimin e zonave të prekura nga tërmeti vitit kaluar. Konfirmimi erdhi nga presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen, e cila nga Kroacia ndërkohë foli edhe për procesin e zgjerimit. Presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen shprehu mbështetjen e saj për të ndihmuar në rimëkëmbjen e Shqipërisë pas tërmetit të 26 nëntorit. Në një konferencë të përbashkët me kryeministrin e Kroacisë, vendi i cili mban presidencën e radhës së Bashkimit Evropian, ajo njoftoi datën e mbajtjes së konferencës së donatorëve. Jemi të lumtur që konferenca e donatorëve për Shqipërinë do të mbahet më 17 shkurt, që vjen pas tërmetit të tmerrshëm. Do përpiqemi të ndërtojmë Shqipërinë pas tërmetit. Është një mesazh i qartë nga ana jonë sa i përket kësaj çështje. And we want to help Albania in its reconstruction. Ndërkohë, presidenti francez Emmanuel Macron njoftoi në fund të vitit të kaluar se kjo konferencë do të mbahej në janar, por siç duket është shtyrë për në shkurt. Gjatë konferencës në Kroaci, von der Leyen foli edhe për negociatët e antarësimit, ndërsa theksoi se muaji i ardhshëm do të jetë kyç për marrëdhënien me Ballkanin, por edhe për procesin e zgjerimit. Edhe një herë ajo vlerësoi arritjet e Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut, ndërsa lëshoi një thirrje për shtetet anëtare të BE-s. Ne u kërkuam që të bënin shumë dhe ata përmbushën kushtet. Prandaj ne duhet të bëjmë pjesën tonë dhe të mbajmë premtimet. Mirë, në arenën kombëtare në stadiumin e ri ku përfaqësuesja jone e futbollit zhvillon tashmë ndeshjet e saj, po zhvillohet ndeshja e bamirësisë me yjet e të shkuarës së futbollit shqiptar, italian, grek dhe turk, një takim dhe një aktivitet që është ende duke u zhvilluar me qëllim bamirësinë dhe të ardhurat nga të cilit do të shkojmë për të prekurit e tërmetit 26 nëntorit. Kolegu ynë Erald Kodheli është duke ndjekur këtë aktivitet dhe do të mësojmë më shumë nga ai. Erald, mirëmbrëma, atëherë të përshëndes. Si u nda kalendari i takimeve sot? Si ishte parashikuar pra zhvillimi i disa mini takimeve apo jo? Si shkoi i gjithë aktiviteti? Duke qenë se ishte një turne me 4 skuadra Arlind, u llogarit që të luheshin 2 gjysmëfinale dhe më pas skuadrat fituese do të kualifikoheshin në finale. Shqipëria ndeshjen e saj e kishte me Italinë, përfundoi në barazim 1-1, 30 minutësh i rregullt i lojës mes protestave të italianëve, të cilët kishin edhe disa pakënaqësi ndaj arbitrit. Ndeshja shkoi me penallti aty ku azzurrët fituan me rezultatin e përgjithshëm 4-3. Gaboj Klodian Duro për ekipin Kuqezi nga pika e bardhë. Ndërkohë në këto momente po luhen minutat e fundit të gjysmëfinales së dytë. Ajo ndërmjet Turqisë dhe Greqisë, Greqia kryeson 1-0 me 11 metërshin e shënuar nga Karagunis. Erald, në fund të takimeve që ti përmende, si është menduar, do t'jepen trofe simbolik, medalje, le të themi?
Patjetër ka një trofe në këtë turne të katërta këto skuadra, edhe pse luajnë për bamirësi, bëhet fjalë për ish futbollist, njerëz të cilët gjithmonë kanë konkuruar në jetën e tyre, nuk mund të ishte ndryshe edhe në këto momente, pavarësisht se ata janë tërhequr nga futbolli, kanë qenë me mjaft rivalitet ndeshjet, si ndeshja ndaj Shqipërisë ndaj Italisë, ashtu edhe kjo ndeshje ndërmjet Turqisë dhe Greqisë. Nëse kjo ndeshje përfundon me rezultatin 1-0, pra pas penaltisë realizuar nga Karagunis, Greqia do të kualifikohet në finale aty ku do të luajë për Italinë. Skuadra fituese e atij 30 minuçi do të fitojë edhe një trofe simbolik, i cili është përgatitur enkas për këtë turne me 4 skuadra. Erald, ndërkohë të prekim pak dhe pjesën le të themi thelbësore të këtij turneu që po zhvillohet aktualisht, që është bamirësia dhe ardhja në ndihmë tek familjet e prekura nga tërmeti 26 nëntorit. Qëllimi është, besoj, që të ardhurat nga biletat do të shpërndahen për këta të prekura, por jo, si do të veprohet më pas? Patjetër që të ardhurat nga shitja e biletave do të jepen për bamirësi për familjet e prekura nga tërmeti, banesat e cilëve janë dëmtuar, për t'i ndihmuar sadopak, duke ushtuar edhe këta legjenda të futbollit shqiptar dhe jo vetëm, por edhe italian, ish kampion bote në vitin 2006, grek ish kampion Europe në 2004, si edhe të skuadrës turke. Mund të them edhe shifrat zyrtare, janë shitur 6100 bileta. Kjo ishte edhe shifra zyrtare e publikuar dhe këtu në stadium, duke i falenderuar tifozët që janë të pranishëm në këto momente në hyrje, megjithatë mendohet se numri i biletave ndoshta mund të jetë 2 fish i shitur, sepse shumë biznese kanë pranuar që t'i blejnë këto bileta, edhe pse kanë patur të pamundur që njerëzit të jenë realisht prezent për të ndjekur legjendat e 4 këtyre skuadrave. Erald Kodeli, unë falenderoj në britmat e tifozëve të pranishëm në stadium, një takim dhe një mini turne. Sa po ka përfunduar kjo gjysmëfinale e dytë Arlind, Greqia më duket se është finalistja tjetër e këtij turneu, por duhet ta konfirmoj duke qenë se jam këtu jashtë dhe nuk mund ta shoh. Gjithsesi, vetëm pak çaste përpara lidhjes, Greqia kryesonte 1-0 me golin e Karagunis. Falenderoj dhe njerë, ishe me Erald Kodhelin për të folur dhe mësuam detaje mjaft interesante nga ky takim dhe ky turne që zhvillohet me qëllim bamirësinë dhe për të ardhur në ndihmë të prekurve nga tërmeti i 26 nëntorit, banesat e cilëve do të rindërtohen së shpejti edhe sipas disa projekteve qeveritare apo ndihmave që kanë ardhur në rrafshin ndërkombëtar, në korrik, ndërkohë do të jenë gati 500 banesat që do të ndërtohen nga Turqia në Thuman, në konferencën e përbashkët përshtyp me ministrin turk të mjedisit, Arben Ahmetaj, dhasi afat pranverën e ardhshme për përfundimin e lagjeve të reja. Ndihma turke për të prekurit nga tërmeti pritet të konkretizohet në fund të janarit me ndërtimin e 500 banesave të reja. Lajmin e dha vetë ministri i mjedisit dhe urbanizimit turk Murat Kurum në Tiranë. 500 banesat nëse i fillojmë në fund të janarit në përshtatje me kulturën tuaj të jetesës, duam që brenda 6 muajve të përfundojmë këtë projekt. Në verë t'u dorëzojmë vëllezërve shqiptar çelësat në duar. Nga ana e tij, ministri i rindërtimit Arben Ahmetaj shtoi se në Thuman nuk do të ketë vetëm banesa të reja. Të shoqëruar me ambiente komerciale dhe mundësisht dhe me 2 ambiente të rëndësishme publike, dhe jemi duke folur për shkollën dhe mundësisht për ndërtesën e bashkisë së Thumanës. Pranvera e ardhshme shihet nga qeveria si një afat për përfundimin e lagjeve të reja. Dhe në fund të vitit, të gjithë familjet në fshat të jenë në shtëpitë e reja. Në të njëjtën kohë, me ndërtimin e tyre, pa po brenda 2020-s, të jenë rikonstruktuar të gjitha qendrat shëndetësore dhe shkollat e dëmtuara, dhe mëtej në pranverë në 2021 do të shohim lagjet e reja apo zonat e reja urbane dhe akomodimin në shtëpitë e tyre të atyre familjeve që sot janë në shtëpitë me qira apo dhe në çadra. Javën e ardhshme, tha Ahmetaj, do të bëhet funksionale dhe platforma online pranë çdo bashkie për të gjitha shërbimet ndaj atyre që janë prekur nga tërmeti 26 nëntorit. Mbi 6 javë pas tërmetit, donacionet nga qytetarët, bizneset dhe diaspora vijojnë. Fondet e mbledhura në llogaritë e qeverisë dhe ato nga organizatat e ndryshme arrin mbi 28 milion euro.
Kur zgjati dorën për të kërkuar para për përballimin e situatës së tërmetit, qeveria premtoi transparencë të plotëse nga vinin dhe si do të shpenzoheshin fondet. Faleminderit shumë lekët. Lekët në fondin ngritur përmes adresës unike. Se duam të garantohemi që çdo gjë që do të ndërtohet në emër të ringritjes nga fatkeqësia të jetë e kontrolluar, e standardizuar dhe transparente. Sot është e vështirë të përcaktosh saktë sa janë dhëruar dhe kush i menaxhon ato, për shkak se kanalet e donacioneve janë të shpërndara. Sipas të dhënave të Ministrisë së Financave, në platformën e Albania janë dhëruar afro 530.000 euro nga rreth 6200 donatorë, ndërsa shuma e depozituar në llogaritë bankare të shtetit arrin në 13.5 milion euro, të cilave u shtohen edhe 870.000 euro nga transfertat përmes Bankës së Shqipërisë, kryesisht nga qeveritë e huaja. Paralelisht me shtetin të angazhuara në mbledhjen e dhurimeve, janë edhe mbi 200 nisma online në GoFundMe, nga të cilat janë mbledhur 4.5 milion euro. Këtu përfshihen edhe nismat e disa organizatave që krahas kontributit nga kjo platformë kanë arritur të mbledhin edhe 9.1 milion euro, bazuar mbi deklaratat e tyre. I gjithë ky fond do të koordinohet nga Komiteti Kombëtar për Rindërtimin, së bashku me 13 miliard lekë të akorduara nga buxheti i shtetit dhe në pritje të konferencës së donatorëve, që do të mbahet më 17 shkurt në Bruksel dhe nga ku qeveria shpreson të mbledh 150 milion euro. Kjo për një total prej 285 milion eurosh, për një faturë që mund të variojë nga 300 deri në 500 milion euro, ku diferenca do të financohet me hua nga Fondi Monetar Ndërkombëtar dhe Banka Botërore. Shënohet viktima e parë nga meningiti. Instituti i Shëndetit Publik konfirmoi se një 27 vjeçar efektiv policie humbi jetën nga bakteri vdekjeprurës, ndërkohë dhe 2 persona tjerë dyshohet se kanë vdekur nga kjo sëmundje, por ende nuk kanë dalë rezultatet e analizave përkatëse. Specialistët sqarojnë se nuk bëhet fjalë për epidemi dhe raste të tilla ka çdo vit. Shënohet viktima e parë nga sëmundja e meningitit. Pas rezultatit të analizave, specialistët e shëndetit publik konfirmua se një 27 vjeçar efektiv policie humbi jetën nga bakteri meningokoksemis. Është një infekcion i rënd, fatal, i cili ka një evolucion tepër të shpejt. Dhe kjo është arsye që ai person tek i cili u evidentua edhe shkaktari të ketë pësuar një fat të keq, pavarësisht të ndihmës mjaft të madhe të mjekëve. Dhe kjo nuk ndodh vetëm në Shqipëri, po ndodh edhe në vende të tjera. Dyshohet se edhe 2 persona të tjerë, një 33 vjeçar nga Tirana dhe një 30 vjeçare nga Durrësi, kanë gjetur vdekjen ditët e fundit nga kjo sëmundje. Rezultatet e analizave ende nuk kanë dalë, ndërsa dyshimet janë hedhur edhe mbi gripin, i cili është në qarkullim. Specialistët thonë se meningiti është një sëmundje transmetueshme. Është e transmetueshme dhe për personat e kontaktit janë marrë masat e caktuara duke marrë antibiotikët përkatës. Vetëm një rast sporadik nuk përbën epidemi. Raste të infektuara nga një seria meningitis kemi çdo vit, por nuk kemi epidemi. Bakteri meningokoksemis përhapet përmes përshtymes dhe zakonisht në periudhën e gripit. Në fillimet e sëmundjes është e vështirë diagnoza pasi ngatrohet me gripin. Sipas mjekëve, një pjesë e pacientëve që preken nga ky bakter kalojnë në meningit, i cili shkakton infeksion të cipës së trurit, ndërsa në rastin e meningokoksemis, bakteri prek gjakun duke shkaktuar humbjen e jetës së pacientit. Irani nuk i pranon akuzat e shteteve perëndimore se avioni me 176 persona në bord u rrëzua gabimisht nga një raket balistike. Aviacioni i Teheranit kërkoi që të pritet verifikimi kutive të zeza për të dalë në konkluzione, ndërsa u shpreh e hapur për përfshirjen e hetime edhe të shteteve të tjera. Irani kundërshton me forcë akuzat e vendeve perëndimore se avioni i Ukrainas me 176 persona në bord u rrëzua pasi u godit nga një raket balistike. Pretendimet e qeverisë kanadeze dhe amerikane, regjimi i Teheranit i konsideroi një gënjeshtër të madhe. Shefi i aviacionit civil foli me siguri se mjeti fluturues Boeing 737 nuk është goditur nga një raket balistike, ndërsa u shpreh hapur që në hetimet për tragjedin ku humbën jetën 176 vet të përfshihen edhe shtete të tjera. Arsyeja e rrëzimit nuk është ende e qartë për ne, por sigurisht asnjë raket nuk e ka goditur avionin. Nëse për ndonjë arsye kutitë e zeza janë të dëmtuara, ne sigurisht që do të kërkojmë për ndihmë tek shtetet e tjera.
Kjo është një procedurë normale që zhvillohet në të gjithë botën. Ndërkohë televizioni shtetëror iranian publikoi pamje të kutive të zeza të avionit që u gjetën në zonën e përplasjes. Ato janë dëmtuar, por hetuesit mund të shkarkojnë materialet audio që janë regjistruar brenda kabinës së pilotëve për të zbardhur të vërtetën e incidentit tragjik. Për të pretendimeve të Iranit, një video e publikuar së fundmi në internet shfaq një avion që goditet nga një raket tok-ajër në Teheran. Rrëzimi i mjetit fluturues ndodhi në të njëjtën kohë kur ushtria iraniane po sulmonte bazat amerikane në Irak. Për ngjarjen reagoi dhe Agjencia e Kombeve të Bashkuara për Aviacionin, që kërkoi të mos spekulohet me shkaqjet e tragjedisë. Mirë, do të mësojmë tani nga Tanja Porja se si do të jetë moti për në orët në vijim dhe gjatë ditës nesërme. Mirëmbrëma të nderuar shikues të A2CNN, le të njihemi me kushtet e motit që sjell kjo fundjavë. Në fakt do të kemi kthjellime dhe vranësira të shpeshta gjatë të gjithë fundjavës, por dita e shtunë sjell vranësira më të dëndura, e cila do të bëjë të mundur rreshje të pakta dhe të përkohshme. Kryesisht në zonat malore do të shfaqen rreshje dëbore por në sasi të pakta, por rreshje shiu në zonat e ultërsirës perëndimore. Përsa i përket temperaturave, ato do të rriten gjatë fundjavës, si në mëngjes dhe në mesditë, duke bërë që vlerat minimale dhe maksimale në rang Shqipërie të luhate nga -3 vlera me ullët në skajin veriljindor deri në 14-15 gradë Celsius maksimum ky në pjesën më të madhe të ultërsirës perëndimore. Ndërsa kontinenti europian për fundjavën do të vijojë kryesisht me kthjellime pjesa më e madhe e Europës, por mbetet me stuhi dhe rreshje zonat perëndimore të Europës, ku kemi kryesisht stuhi të fuqishme ere, por rreshje më të pakta shi në zonat bregdetare, por në thellësi të kontinentit rreshje dëbore. Për sa i përket temperaturave, do të rriten temperaturat në zonat perëndimore të Europës, por do të mbeten thuajse të pandryshuara dhe në vlera relativisht të ulta, temperaturat në pjesën tjetër, kryesisht në jug dhe në zonat lindore të Europës. Ky është parashikimi i motit për këtë fundjavë këtu në A2CNN. Bashkë mirupafshim. Kanë qenë informacionet e fundit për ditarin e mbrëmjes këto. Ju kujtoj gjithashtu që të klikoni dhe faqen tonë të internetit a2cnn.com, ku do të gjeni zhvillimet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë natë në mirë.